shtetet e bashkuara do të monitorojnë nga afër procesin e përzgjedhjes së kreut të ri të spakut për të siguruar që reforma në drejtësi të ecë përpara. Ambasadori Amerikane Yuri Kim, ka publikuar në rrjetin Twitter se javën e fundit kanë takuar çdo antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë për të nënvizuar rëndësinë e zgjedhjes së një shefi të ri të spakut, i cili do të intensifikoj luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ambasadori e shteteve të bashkuara në mvizon se procesi për zgjedhjes nuk duhet të ndikohet nga ta që kanë interes për të kufizuar ose manipuluar hetimet. Ky është thelbi reformës në drejtësi. Drejtësia duhet jetë e verë bërnda i pushtetit, Prokurorët dhe gjyqtarët duhet i trajtojnë të gjithë si të barabartë për paraligjit shkruan ambasadorja Kim. Nga nga në tjetër, numri një diplomacis amerikane në Shqipëri thekson se reforma në drejtsi nuk është vetëm një kërkes për antarësim në bashkimin në Europian, ajo është një kërkes e drejt e popullis shqiptar. Në bikë bazë, ambasadorja amerikane përmton se shtetet e bashkuara do të qëndronë gjithmon me popullin e Shqipëris. Ndërko, kërë Ministri Rama ka reaguar në bi procesin, I jam plotësish dakord me ambasadën Amerikane dhe bolë tha thashe e katundit politike e mediatikë. Kreunes pak se zgjitha asë qeveria, asë foltoria, vuloria, falgjoria, as ambasada jo jo, por një institucion i quajtur këshili larti prokuroris, që varet vetëm nga antarët e vetë. Prandaj antarët e këllëpë të mos dëgjojnë asë kënd përveç kandidatve, të mos ledzojnë asë gjë përveç biografisë profesionalet të kandidatve, të mos influencojnë nga asë kush përveç se nga profili e performanca e kandidatve. Ata japin logari vetëm para pasqyrës së tyre dhe asë kuj tjetërë.